Mareglen Muhameta je vrahu të ati në banesën e tyre në Greshicë të Mallakastrës, pas debateve të vazhdueshme mes tyre. 37-vjeçari rëfeu gjithë ngjarjen gjatë marrjes në pyetje në polici. ABC mëson nga dëshmia e tij se i ati Qemal Muhametaj i kërkonte të gjente punë, se nuk ishte mundësi ta ushqente. Gjatë debatit në Obor, Maregleni e shtyu të atin me duar, kura në tokë mori një plak betoni dhe e goditi dy herë në kokë. 73-vjeçari ndroi jetë në vend. ABC mëson se gjatë dëshmisë së tij, 37-vjeçari rëfente i qetë dhe pas një shenjë pendese për ngjarje në të cilën i kishte marrë jetën të atit të moshuar. Pas krimit të ndodhur te njëte në mbrëmje, Mareglen Muhametaj u fshe në një zonë pyore të Frataret dhe pas disa orësh policia arrestoi. Sipas policisë dhe banorëve të fshatit Greshicë të Mallakastrës, 37-vjeçari vuan nga probleme të shëndetit mendor. Ai kishte rreth 3 muaj që nuk merrte ilaçet për shkak të pamundësisë ekonomike. Bashkëshatarët treguan se familja Muhametaj jetonte në kushte shumë të vështira ekonomike.